Kastriot Selmani si të topi, ka shumë lëtarë të lapit në zonë. Në tjetë shumë rezikë për portën e Gjilianit, që ljargon Franz Veliu me kokë. Në bedet për para në sullë më lapi me Kastriot Selmanin. Si Kadriu. Krosimi ka driut, nuk ljargojë topi mirë nga këqiku dhe kjo ishte dhurat, sepse Valmir Veliu nuk e lëshon një rast të tirë, realizon për 0-1, minuta e 15 e ndeshjes, qfar gabimin në mbrojtje nga Edison Këqiku, Veliu thot falimin derit shumë, nga 2 metra e qon topin në rjetë, e tundë rjetën e gjilanit dhe kalon lapin në avantajë, peston me Tahir Batatinën, trajnerin e ti, Valmir Veliu. Shikojeni. Gabim i pafalshëm.